Dashur teleshikues, këtu në Adrianet. Të ftuar në emisionin Ditari Dursi, ne kishim piktorin e shuar dursak, Agim Faja. Për arsye të gjendjes shëndetësore të tij, u detyruam që këtë bisedë në studio ta kryejmë në studion e tij. Zotë Agim, faleminderit që pranuat ftesën tonë. S'ka gjë që më ardhur për herë, si gjithmonë. Edhe për ne që konsiderat jeni një figurë shuar e kulturës në qytetin e Durrësit, në të Shiakut, edhe më gjerë, me njohje të gjerë në të gjithë Shqipërinë, por në këtë bisedë ne deshëm të specifikojmë diçka më të veçantë krahasuar me herë të tjera. Ju kemi trokitur në këtë studio për probleme të ndryshme të pikturave tuaja që ju kanë shoqëruar ndër vite. Dhe jeni shuar si i tillë, por keni edhe një punim të veçantë historikun e Shiakut. Historia e Shiakut është komplekse, nuk është një histori shumë e vjetër, që ka themelimi i Shiakut e këtej, por pas të krijimit të një qytetëse, ka patur një histori tepër të ngjeshme, tepër dramatike, ashtu siç ishin edhe vitet e Shqipërisë në periudhën e fillimit të mbrojtjes luftës parbotërore, luftës parbotërore dhe më gjerë. Në këtë historinë e Shiakut duam të ndalemi tek figura e kryeministrit fshatare të asaj periudhe me personazhin e diskutueshëm mjaft gjerë në historinë e Shqipërisë, në ekranet televizive të Shqipërisë, por edhe në shumë shkencëtar dhe studiues. Figurën e Xhamilit. A mund të na flisni pak në mënyrë më specifike rreth historisë së këtij qyteti dhe rolin që ka luajtur Xhamili në këtë zonë? Po, unë do mundohem të them gjithçka kam mësuar dhe kam mbledh. Ç'është vërteta në moshën time të re. Duke u marrë në shkollën, nuk jam përgjendur shumë. Këtu kam njoft shumë njerëz, kam njoft shumë figura mësuese shkresisht, por jo më shumë se kaq. Mos i marrova Institutin e Arteve, edhe u emërova në Shiak, për arsye se nuk më bën pasaportëzim në Tiranë, atëherë punoja në Ervisin Fatosi si piktor. Atëherë vendosëm që unë do të rrinë në Shqak. Do rrinë përfundimisht në Shqak. Dhe këte e kam vendosë në vitin 1966, kur fillova tablonë në verë 1965. Me marimin e institutit në vitin 1964, unë shkova të punojë në këtë dajat e mi. Dajat me dhënë një gomarë dhe unë me gomarë i brëllë gjithë hatunët, vizatova dhe ndihja punën e tynë që i bëshin fshatarët e mi, sepse mama ime ishte nga i fshatë. Kur u këteva, nga gjithë ato vizatimi që më lodha, bënë këtë tablo, verë 65 ose luftë kundër Katsirës, e cilë u mirë pritë në ekspozit që puna ime e parë dhe me njerë unë, nga që ajo nga kritika patë me ndinë shumë të mira, u bëna direkt antar i lidhis, pra pa kalu stajin e kandidatit. Që aty vendosa, unë do të rrinë Shqak, kam familjen, edhe këto temat të qytetit tim, të zonës ime, askush s'ka partarë për t'i bënë, përveçmi e që jam këtu. Dhe qëtë e vendosa dhe më vonë bëna këngë për gratë e fshatit tim, shumë tablo, me temën e Shqak. Duke studiu për Shiakun, vëndërej që Shiaku ishte një histori shumë të lashtë. E unë mësova nga histori e Shqipërisë dhe duke shkullën në arkiv, se do bëshë muzeo në vitin 78, mësova që Shiaku bëndë pjesë në hartën para historike të Shqipërisë, me shumë zonat tjera të Shqipërisë. Pra, ishte shumë shumë i vjetër. Dhe te dëshmonde, guri i famshëm Milar që ndodhësht në rrugën Durrës Lisus, e cilë kalonte për gjatë Gjumit Reze. Edhe ky guri që ndodhët në muzeun e Durrësit, e guri Milar edhe që pasaj është në të gjitha këto librat e historis, bëni që unë të gërmoj hala dhe më shumë, edhe diri që Shiako është pas toke me afert e Durrësit, i vendbanuar që në lashtësi. Me, naturisht në ato vite, si që konë ishte pyllë dënjaja, me ujqe, me arije, me loj,
kafshës të egrë, por, ama, ishte I vend banu. Edhe, shko është në Durrës, vishë, pra, pa ne qëtë dhe pastope me afer të Durrësit. Atëherë këtu, me ndohë që do të kënë ardhe kolonë të ndryshëm, kënë ardhe kolonizatore, pa Roma, kësët, pastope me afer. Fakti është që në rrugën që shkonë për në zonën e Veriut të Shiakut, ndodhët një rrugë që quhet rruga e katër arkave, që ka të bëjë me një histori romake, të cilët kishin mosh katër arka me Florin, dhe nga lartë për të shtrasës, fshatit, I marrë për t'i quhet në Romë. Rrugës shëgjërohen nga tre burë, që do t'i bashkën e thonë. Një po, këto të shi duke me ndu që I që me anë I, pasur I eshe jona, që bëjnë, I t'i vërë ato, edhe një të mërë katër arkët me flori edhe I këthejnë pra në vendin e tyre. Pra, edhe aty është një kish, që me ndohet që është kish I mamicës. Unë kam qenë, është një histori interesante e vjetër, pra Shiako është shumë I vjetër. Më vonë, në përkohra, me qenë se Shiako ishte pikë lidhëse nga kalon të jugu për në veri dhe veri ju për në jugë në rëmjet rrugës e shullores, kjo ishte rrugë me e vjetër, dhe e në vitin 39, atëre me ndohet që tu kanë kalu edhe figurët e rëndësishme. Po, a ka paske ne njështë të tjilë që Shiako po qytetë, edhe I kanë nalunë në një kafene, apo në një mihane, me pi një gota, apo me pi një bardhaka ujë, kërëthonë, s'ka pas njërë që ti manë qënim, se flitët që këtu ka kalu mi qeni, ka kalu mi jetër, kanë kalu të gjithë të që shkojshë për Itali, se dhe shkojshë në dhejnë tërës. Me ka vëpërtyve, për shemëll, kam qenë të mondialin në Tiranë, edhe kërë hyna pashë, të futën një kornisë, një letër, një firmë, e cila më kujtoj një njëri, kur u ullëm I këshë, ku e kini marrët e firmë, ka, qa jeni, këshë unë një piktor, po, aja është piktor, për kush është dhejë? Ka është profesor Ibrahim Kotër. A ishte ullë për të hangrë bukë, këtë është I kuj kamarjeri, kishtë afru një picetë, dhe në picetë e kishtë afru të firmën e ti, një firmë ullë dhe moderne, po në këse kam pasë kërësë mundes me profesorin, në të ishë edhe patriotët e imë, si ishë nga ishmi, më ka qëllë në sulpë në 73, kështë që është bravët qoftë. A I kështë marrë atë karpicetën, e kështë futë një kornisë, në rrundë e kështë në salon. Pra, të këtilë nuk ka këllaj, se nuk përshletë, unë këmë që su ndodhë një në shakë të mërë të atë firmë, po kjo mund të këndodhë në qytetë më të rëndësishmë. Kështë kështë shakë, pra, ishte rrugë kryesore, nacionali që I lidhë të këto. Duke qenë I tilë, do mos do u bëve një qendër edhe shoqore, edhe historike, edhe kulturore. Ky bagazh madh historike, kulturor që ju ka luhet në përduar, kur e ndjetë pikërisht atë nxitjen, piknisjen për të detyruar veten që krahas pikturës të ulësh dhe të shkruash historikun e Shiakut? Dhe sa ka shkuar kjo? Sa faqe mund të kesh përmbledhur për historinë e vendbanimit tuaj? Kjo ka ndodhë në vitin 72. Unë ishe kry nga instituti, kash vendosat të mëslevis, në atë kohë unë naturisht shkoj e vije shpesh në lidhë, se isha dhe antajkën të drejtuës, e ishin një gjithë këto gjana dhe nuk I di se si duke mletë këto materiale, duke grumbullu gjithë këto gjana, është të duhet në shkru. Kusht tjetër kur do të qëmëte, se si kishe shku dhe imë sot. Shumë gjana I trashkohë dhe nga imë atë I cili si mësus kishe mbledh folklorë naturisht me kërkes të institutit të folklorit për të mbledh prava, legenda nga fshati ku punohet në shtras, që që ka këto mbën që të hymi kësa I pone. I kam hymi dhe kam pas fatën e mi që të konsultohë me të më shumë, me cilët të ndaje mendime për shdo gjë. Dhe që atë e kam dhu të shkuj, por që të ullim totalisht, e kam mendu këtë një ditë me Hagi Maloku,
ishte mështu të më hargdimi koha shkon, masha bënd të vetëm, këto duhet të hullësh. Edhe unë fillova të shkruj, Halimi i shkute në kompjuter, Halimi në kishe dhe si redaktor të kësaj punë që bëshim, unë shkuj me dora i shkute me kompjuterin, mi silte i konsultoshim, dhe arritim që të kërkojmë një fond nga bashkia. Dhe bashkia në edhe 1-2 milion për të gjithë të punë që bëshim, dhe më thënë për të ble boje, atë aparatin që bënë të Halimi, të gjitha këto. Dhe gjeja me mishë dhe se këtë historik fillova e mendova të ilustru me fotografi të ndryshme të jetën në për kohëra që të t'i bëshinë mirë. Dhe kështu e fillu që në lashtësi është me gujë miljare, është me këto zonat arkeologjike, ne kemi kishën dhe mësus të cilët më lidhin me nëzansit bëshin këshu kërkime, se ne s'kishme ekspertita. Dhe ajo që në është shumë interesant dhe ne kemi gjithë në kërbën muzeum, kemi gjithë një monument Herakliut, gjuhet, është një bazorelief, aqë 22.19 në formë këshu rombi, i bukur është originalin fatkesisht në e dëmtuën në vitin, pas vitin 90, kur u bën ato proceset demokratike, në prishën muzeon, në prishën e muzeot, ne humën shumë gjanë. Kur them shumë gjanë që një prishë e keqë. Në prishë një muze të cilin e vlesonin shumë ata që vinin, kur them e vlesonin të hujt që vishin për vizit, e vleson të profesor Alex Budaj që uti një muze i vogër për shumë i pasur, kishë në një steolaps të mi gjenit që e kështë adhon babës e Barisha Qirit dëshmorit të Shjakut, edhe ne kishë muze, edhe të ne humën, që nuk në humën, përgjë shumë dokumenta, është një farkisje e ma. Ta që për para, ju keni një pjesë ati historiku që keni përmbledhur në vite. Historia e Shjakut që keni dhe sa faqe ka shkuar? Historia e Shjakut, mi gjithë ilustrime, se unë asho e kam mendu, e kam danë në 5 vëllime, bilës janë të këti karakteri. Kjo është vëllimi parë, Shijako, antologi historike. Kjo është maketi që kam bëhun, mrapa është monumenti i bukur i Herakliu, një gjë rrallë, vërtet një gjë rrallë, e ka pa profesor Vangeli, po që po, por e ka pa dhe profesor Ndritani. Edhe Bilis më ka edu në muzeum kam ta e ka shio. Po, këtë drejtë. Dhe qovë se në një ka nevoj të ashojt, i të ashojt që. Pasta e kam vëllimin e dytë, si kjo është. Sa vëllime shko gjësej? Shkon 5 vëllime. Shkon rrëdhë 2000 faqe. Edhe hem se mund tjetë një gjë me vlerë. Përveç këtyre vëllumeve, ju për para keni edhe një pjesë... Më falë, kam bërë dhe... Aty marë në flasë në këtë historikë, është e kam historikën e kulturës, historikën e shkollave, historikën e sportit, historikën e mjekësis, me detaje, pas e kam vitët tona, po kam edhe luftat bëmë, përshemëllë luftat që në kohën e Romakve, në kohën i Ilirëve, sepse si pas këtune historianëve, sa po një joshin të trompetët dhe borit në Durrës, Shijakasit të ravrap njësishin në mbrojtët atë leo. Leshin parmenën e qeve, i cilën shkoj kjo mënyrë këshu, shkoj në për vite, dhe e në ditë tona. Pra vetë gratë i hoqin, atje shkoni se këtu jemi ne. Ato putonëshin tokën, gjeqin atë e qetë e të gjitha. E këte jam mundu t'i fusë të gjitha këto, dhere dhe këto revolucionin në një keni se katrës, së është interesant që është i vetëmi vend Shqipëri që ftoj t'i vind të këtu Baramcori. A i më falë Fanoli dhe e shëgjore vetë Baramcori. Dhe nga
nga tribuna e ish bashkisë që u doqin në 94, Fanoli mati një fjallë të rëndësishme, shumë të rëndësishme. Kështë dhe kishtë si bodyguard një trim shijakës, Kadri Nërjakun, si që suhët sot bodyguard e një shteroje. Dhe shë interesant, Marksa i ka një këngë të bukur në me ty në kakto vajtje, ku këtë Kadri Nërjakun me penga lope, vret bejler me kundra Evropi. E kishtë e frikë dhe zogu, ishte i të mershë. Edhe kujtoj kujve të gove drejtërojt, ka që vargje. Sepse me penga lobe, vetë ato me kundra Evra. Në kundra Evropës ishin aleansa që kishin... Ato, to, pasanikët. Se si Jaku ishë dhe fenë pasanikë shme vonë. I kemi lumë që herë, që i 1880, që Jaku naturisht u kashë u bëjnë qytetë më rëndësi. U kemi lumë nga Salibi dhe Lialisi. Në fillim ishë me ca dyqane kështu, se ishte gjithë po ishin tre fiset e parë, ishin që ishin Venbanus, Keqët, Kërtajt dhe Pashabit. Pastaj u popullu, a i shkonti me kuaj dhe i mlidhë të samë Tiranë, sa ashtu njërë zë naci që do bëndi qytet, tamam, dhe u bëndi qytet gati-gati e vërpajan. Më vonë, kur Boshnjakët u nisën të përzan nga Serbët, u nisën për në Turqi dhe u ngujun në brejt të Sakalohu në Dajlani, priqën vinte anija nga Turqia, anija ishte priqën e det, këto ngellin atje, hajshin, disnin aty, dhe që bënë të rusa këtë kojë panë se mund të prapës një kolerë, se përski se varën, atër i hitën jashtë ures dhe i lanë atje, bënë i shdoni. Atër e ky Salbeo me kuajje, me këto kalosët e vetë që kunë, i thonë që kojë, pa jetën shjak, ka toka, sa dush, hecë, merë një zilë, ku të donim. Ato erën dhe shku në këtu kodrat këtu sipër, dhe ato panë se këtu ishte edhe proje, edhe lumi, ishte edhe kodra, ishte në të gjitha, të ma. Atër e i ka, ha, si o duket, gërgjaha, gërgjave, gërgja të rëgjisë, do mënë shumë i mirë, edhe sot e këse didi këtë juhët gërgjahës, do mënë kërgjasi, kë është, ku e më vendosë këto, që i kemi një mojë gjerë, dhe mënë Boshnjakët. Me cilët ne u përqymë që në fillim dhe që në vitin e parë dhe të moshuvit, morëm dhe dhëmë të një një tjetërit. E shqy bashkjetës e shkëllqyre dhe rralë. E shkëllqyre dhe rralë. Me barakën dhe me... Ishe një qytetërimi pavarësisht nga nivelli i ullët i shkollën në atë periudhë. Po, po, po. Pra ishe një ndjenjë shpirtërore. Po, bikës një kemi qenë shoklasë e nëzënës në shkolla fillore, ishe me këto, me Boshnjakët. Mi që të mësur që nga herë dhe sa fjallë nga këto, nga herë dhe sa fjallë që shu, jo të mija të pista i. I mësëshim se, i mësëshim për këtu, i përdojshim të shalë një një tjetërin, që më skuptoshim. Pra, kemi shku mirë në këtë mes. Tashti, të ndalojmë në fazën e dytë që kemi folëm fillimisht. Po. Keni një material, kërëngritja fshatare e Shqipërisë, Sëmesme, 1914-1915. E keni indeksuar me numër 27. Edhe është shkruar me dorë nga ju. Me dorë, jenë shtesat, po ashtu me e pjotë, të në fare ka ilustrime. Atëherë, qëfar përfshin kjo pjesë e historisë e Shqiakut? Dhe kush ka gjenë figura kryesore e këtyre kërëngjitjeve në atë periudhë? Po, qëko që ndo ka ndohë, Mark? Në vitin 79, duhet këtë qenë 79, nëse ka përvjetor i shtirimit. Letë që konë sot, që në krisë e lillë e ne, sa erë vishin këto festat, në diktojshin temën. Jo, jo, nuk ishe shumë ndrejit, a e se kemi i tu në atë ko. Shuko, vinti një përvjetor, edhe në akosh, do bot një kësit ekspozit komtare për 30 vjetorin e shlirimit. Së cili, me ndonëte, se me që do profesohasht në atë ekspozit. Unë kujtoj që në vitë 79, ose kisha bërë gjithë këto, ne kishim hapë dhe muzeum, dhe në muzeum tonë, edhe kemi hapë në 78, hash, do t'i hy, një visë fshatare. Në fund fara unë i shijakës. Në vitë 1914, në qene 15 Shijavë kështë qenë kamp i kësaj i kërë ngritis. Me
karakollët në Rashbull. Gjuhën të bëja këte, s'kam lanë pleqë pa pyt. Dere dhe pjesmarës në ato, se ishim afa në vitin. Kishin njërës jetone. Kishin njërës jetone, për cilët me kanë një mushu. Ja në këtë blokën e vogërë, merë e mendu, ku e më lehë më dhe ale, unë pysje për filanin, dhe dhe bëshe figurat. Pysje dhe si kishtë më sajtë, si i mashin ato, një lojë lojë nga këto. I kardelim. Një, po po, sepse në fund fare, dhe bëjë një tablo, e si li duhet ishte e vërtej. Si vizhë, si të gjithë dhe istruje, bukura e sajtë kojë që për një, Trin nga Trezije, Shiako, një Bajram Bekir Keqi, i cili në vitin 1914, në sumin e 22 qeshorit ati viti, kishte kap një top të pinzit, në sumin e Shkosete. Edhe aji i kishte vu topin, e topit i kishte vu gjoksin, si punë e Micokolit. Me sigurisht ka ditë gjaje se kush ishte Micokoli, por ama këto ishin parimet. Ishte i sigi luftarak. I luftarak e saj, po. Edhe, por ama trima, se kishin të regu që herë. Unë atërishë të tablon e kam ba duke për ta sfidu atë, duke e zënë topën me qeleshe, se qëllimi im ishte tjetër. Edhe si isha piktor, edhe këtu e kam atë. Është në muzeën e qytetit të Durrësit. Pa. Është një, është një tabloj cilë e... Tabloj do të shojmë në fund. Më vërë, në rejë. Pa, që mos humë të. Në presim e rejë dhe në mendimit. Edhe e fillova për nën muj, e kam nën muj. Pra tablot ishin të vështirë, nuk janë si pejsaqet, nuk janë si një portret, për shi vështirë. Sëpse do për në shpërdit. Nën muj në bite, dhe në fundë fare rritë, tabloj është e madhe. Në që dimension është të parë? Tabloj është 2 metrë e ca, e madhe këshu, 2 metrë. Atëhere, tabloj është historike në ekspozitë ishë në majë, të jemi realistë. Të është s'ka më të mëna, janë të vogla, për ne punojshëm, të jemi këshu, punojshëm shumë, jashtë masë. Dhe punojshëm me pasion. Dhe mendoj që tabloje me male ishte 32.000 lekë. Të vjetë, të kuptohë. Por punësh. Nuk e shifshim. Të një thejemi materiali historikë, në këtë kërëngritje. Në këtë kërëngritje, Haji Kamili në Shiak nuk ka arë që në fillim, ka arë dhe në me 14 vëlletor, 1914. Pra, i takon periullës funit. Por këto fshatarët tonë kanë luftu në nënheqen e komandantëve të vetë, por që kishën rrje me gjika mirë në tjera. Unë kam shkullë në fshatin e gjika mirë në sharë. Jam dako me njës të fizit të ti dhe është një figurë interesant. Letë shkonë pasaj se të që kanë fillu të këndëlloj për te, bilisë kërdun, gjithdo një që du me sha, o për fusin me në Haji Kamilin. Kujtoj në parlament, u tha se për jetin, Ramën Khan, a i fshet me gjuhë në Haji Kamilin. Se gjuhë, pas ka pas e Haji Kamilin, s'ka zësot, në në gjemë e rrështë. Me ma tanë, këtë, ledzove një gazetë para sa ditësh, Kasirje Morel gazetë, në këtë, në Elbasan, këto, deputetet të hongër si derët, si në vëndë në Gjika Milit. Se si që ka hongër në hëkua në Gjika Milit, prapë se mërdesht. Ose, bënë disa sjele e në këne kënë, si a Gjika Milit. Po si është sjele, pas ka bënë. Kështë që më tukët se një qikë të janë abuzimi, kënë djetë, si më kënë, kënë djetë një figurën e fëtë e bjerë ati. Kësë është një nërë. Përse në ndë abuzimi? Nga mungesa informacioni së... Jo, jo, këto e në kështë ignorancë, është totalisht ignorancë, se mi një figurë, se nuk ka që një popull të shkoj pas një budalaj, si që këllë të shi. Nuk shkoj pas një budalaj, do të kesh një farë influenzë i këtë shkojsh pas ti. Të shi, të bënë habi markë,
kjo kryeminter i Jamilit e krahasojnë me Pancovillën. E krahasojnë me kryeminterin e Zapatës. E kanë krahasuar me Pugačovin. Pra, që janë figura interesante të botës sa perimbore, sa lindore. Tashi, Pugačovin e kanë pa film, kështë budava, që shkojshin në ato muzikët rusë mrapa. Dhe i bën ato generalet të rusë të drejtëshin. Pancovillën, ne kanë pa filmin, Pancovillën nuk ishte budava. Pra, edhe është juaj më i bukur, kam lexu, kote funi, Pancovillën, pa emrin e ti, e paska një aeroport. Atëre, unë kam mendimin se, me qenë se këte, kërë një dëmë shëtare Shqipëris mesmë, e prego dhe Enver Hoxha. Atëre, me qisim sa i natë. Por, në qovë se Enver Hoxha e prego, dhe e prego për interesat e ti, ne nuk imi se hajmi natë. Në fund të fare, unë kam lecu dhe pas vite 90, naturisht kam lecu atë kujtimet e Armstrongët, sekretari i Prince Vidit. Prince Vidit, angles. Irlandes. Irlandes, papa. Edhe... A dha e flet për rëmbimin e topit që përshkohet ju në... A i flet për luftën. Dhe kujtoj që Enver Hoxha kështë fshatarët e kënjitës në qene 14-ës nuk ishin DATB, por kishin komandantë të cilit i ishin si duhet. Dhe kjo kishë këte gjemi edhe ke Armstrong, këtë ato në rëmbynë, topin, ato në rëmbynë arë, këtë ishin shumë të përgatitur në luftarakisht. Këtë do të kishim dashë dy nga ato të kishim ne komandant. Pra, të ashtë. Madhe zonë dhe Robert, oficere Devirin... Lej dërzon. Edhe dërzon. E sajtë. E dërgun e Elbasan, sajtë për jodhë kohët, mësë lej dërzon. I dërzonin. Shiko, nuk ishin këshu të këqinë në këtë mes. Gjë Dalipi, Dalip Keqi, i cili ka marrë pjesë atje, kështë unë e kisha aty, e kisha të më kujtë që konsultoshëm atë, me dëfton të ka në kone Gjik Jamilit, aty ku kalun e korulla, pasi me shku në Rashbull, se në Rashbull ishin Karakovët e rebelive, aty ka qenë një mihane. Dhe vinte, ku ne pishim, jo në i qaj, në i kathen, vinte Gjik Jamilit kështë Gjiko, dhe aty vinte me ne, Gjiko, sa kënë se fuz në Iraki, se pëhjë në Iraki e mëna, këtë shkohet në Rashbull, se s'luftohet ma. Kështu që edhe i gjojë me bukë, dhe të se gratë, plakat, nëna tona, në bishin ushqimin, në bishin ujë, që nuk bishin e duke hecë natën në kamë, që nga katunët në për gjëllës, atëherës ishe shtru me këshumë me rrugët mira, edhe këtë, ju luftoni, edhe qëtit ishtë ajo ko u qëjtë kohë e miletit, ishë një kohë ku qdo gjamë që merësh, a që kemi të kishë një gjamë që merte, ja merte Esat Pashës, sepse Esat i ka pas sarajet në rekhë dhe ati ku është sot shkolla, ja merte dhe vaj jep të fshatarë. Një farëformi ishë një luj Robin Hoodi, marton të gocët e vafe që smartoshin datë, ama një figurë e tilë nuk shahat kolaj. Ose kërë thonë plakët të vretë zotët është ashtë. Të shi, ajo që me bënë habishtë se këtu, përshemë, duke bisidu me këtu, kemi mësu se këtu në Shiaka qenë një teke, që teke dhe vizybës. Aty ishte një gurë që është gurë i mirë. Vesh një gurë, vishin këto gratë për të fërku që të bëshin shtatë zanë, ose... Fertilitet? Pa, një shumë, ose për të shëru. Si shkam lecu ke historit për Haji Kamilin, a ishte i besimit mëslimon një tilë që nuk shkon të mirë me këto... Sekte me këtë shimë. Sekte me këtë shimë. Dhe dhe po këtë gurë që është, dhe fëtën këto, të më shumën, se që ka është 14, nuk është shumë, të shimë më shkim vjetore, këtë, këtu këtë, është gurë që, këshu, u, si qëtë, i qëtë gurë i mirë.
Ai që bënë, thotë, mi që që ka gujë mirë, do të amore, të ahudhë në rezenë, pa i që e mirë delaj. Po, dilë të gujë për rezenë, se se dojë, dhe mos dojë. Po, kjo së shë bëdhalli, kjo është njërasi, që të ahudhësh, paset kush, po në, dilë, për deshe. Në këtë mes pra, nuk ishte, që të alipim të rëgotin gjatë, a i më rrita këta me të vegi, dhe kështë, që a i ti, mi për në atë kohë, kohësh, unë jam turk, sepse ne, besimin musliman e morën nga në bindën ka Turqia. Eshi që një gjë mirë që ne e nga Turqia, se tazën në erën në të kërcimet e bukura turke, me kërkis për jashtë e një farë lirije, jo me, me të mbyllë me kjo, si në Arabinë Saudite. Edhe kështu që, aje kështu, jo, duke të keqen baba, nuk je turke, ti e shqiptar. Pra, edhe në atë kofi të zgjua Shqipër. Në Shijak, me 5 mars të vitet 1913, me porosit të Ismail Qemalit dhe të Luigi Gojkuqit, u hap në Shijak shkolla e Pashqip, në 13. Në vitin 14, ishte vit i parë që mëshës. Atë vit Shijak u hasht u bëhë kam për qëndrimi i forësave këngrice, ku ishin 2.000 fshatarë nga Elbasani, nga Tirana, nga Kruj, nga Gjithë dhe nga Shijak. Ama, shkolla fashto, nuk u mbyll shkolla, çuditërisht. Unë kam lexuar një shkrim, boton të një nga Londra, se gjoja e Xhi Kamili, da pas ka marrë një mësus në Gavaj, e pas ka hypë në Gomar, më falim, mrapsh, dhe ka shëtitur bazar. Ta shi, nuk duhet të më prejnë dhe i këtu marrë, kur Xhi Kamili kishë dy sekretarë në susë. Kishe Zotni Sulin, Sul Zalën, të cilin kishe sekretar për Kahirën e Shijakut. Edhe Gjafer Zelin, që e kishe sekretar për të dy mësus të poblët janë sot, për Tiranën. Pra, a do të më rinë drejtu, sepse zot aleshin të sekretarët, të bëndë së fund falë le të mërët e sekretarët e ti. Pra, nuk do të më rinë të bëjmë gjithë në tila. A matë masarim, se në kërë bëjë luftë të parë votore, e vetë me shkollë lidhë për zemit, u këthy në hamë, fuqin kuajtë. Po në kohën në kur ishte kampë i Kërënitë Shqatarë që për isë më esën, duke u këthy në hamë, vazhdo të shkollë. Në shqe? Në shqe. Pra, tu t'jemi qikë më realistë. Atër e shfolur në histori, për shemë dhe kanë aguzuar, si Dumba Bis, kërkoshin Dumba, në kërkimin e rikëthimi në perëndërinë turke. Êshtë spekulim si mastejet, apo... Shko, për të bëjtë, për të bëjtë këte, do mos do në kam lecu dhe se dju shumë, sepse e dhja që do përbalësha me dhe dhe mendimesh, e dhja që dhe sot do të flasim, se do kom e, në i herdi kamitës, do kom, nuk ka si problem, bilë se... Ka qenë në aktor kërësori një periullë të rëndësishme të kështetit tri shqiptarë? Pa. Nuk mund të nashkallohet? Nuk mund të nashkallohet, sepse shiko, ka një gjithë bukëra i në Bosnjaku, një shkrimtar i madh. Bosnjak thotë, fatkesisht në Shqipëri sollën një princ i cili s'njifte asë historinë e Shqipërisë. Princ Viti, ky luftonte jo vetëm kundër princ Vitit, për kryesore ishte si luftonte edhe kundër Esat Pashtoptanit, i cili kishte dy postë në qeverinë e princ Vitit. Tashi duke hullë baltë, ka që shumë, nuk e arroj një shkrim që ka bëhë Blendi Fefziu dhe ka bëtu të kërëvista Klan. Êshtë e vitër të diku pas në letës, së gjithë një bëtë fjallë. Dhe atë këtë se Xhi Kamili ishte një ignorant, i cili ishte shëpëtor ke toptanët. Edhe i kishim nga toptanët, sepse kishte marrë përshë se mora toptani, kishte marrë gocën e në infra. A Xhi Kamili, s'kishtë atë shkollë, sa të dinte se kush ishte pasia, goca e Naimit që ishte marrë, vëllajt Naimit që ishte marrë Murati. Dhe këtë, dhe ishte ignorant sepse kur hajsh në buk, në vend që dhante buk me gjellë, hëngër buk me sapu, hëngër sapunin për t'bjahë. Dhe si, mund të hajsh një qapë, pa i këtë tërë sapunin, nuk është aj që ishishëm. Qapa dytë së mund tjetë më sapu. Kështu që, pas taj më rritni dhe atje sa të ashkuj
Po, Blendi, qënë që Hadji Kamil ishte në Iran, nuk ndinë të hënde mirë fjallën embargo. Jemi në vitin 1914, unë zdiku ka pas embargo e kena mësu, vonë, edhe e hënde të humbargo. Edhe aty më ka shku menja, që i shkete Hadji Kamil, edhe fjallën seks nuk ka ditë të hënde mirë, e ka hënde secë, s'ka ditë që dzëje kënodë kësa. Pra ndaj, shiko, nuk duhet më rrimë në gjëndat të këtila që janë, sa janë poshtruse, janë edhe injëron dhe vetën tate, kër i hukëto. Pastaj, në një shkrim tjetër, hoti Hadji Kamili, ku kapën që ama mas harrem një gjënd, ku më rrit flamoj në vitë 1912, Hadji Kamili nuk i mlloj kapëndarët e Shqipërisë mesme të shkondë në mlloj të ute atë flamoj që themi në flamoj në kompit. Ama në që ne në 13-ën, kur plasi ajo lufta e Shkodrës, ai mori një regjiment gjithë me katunar, që gjuhët tabur e rezen, edhe ikut në Shkodrë të luftoj kundër serbë malazezve. Apo kjo është patriotism. Ose kur u duken serbët në hinë Elbasanit, kjo mori katunarët, shkoj atje, dhe aty pasaj trahtuja e sat pashën me pashit që në bënd që ato të kapën dhe u varen në Durrës. Unë kam lexu kujtimet e avokat Mushketës. Kujtime shumë interesante, i cili fletë për periudhën e në qene 14-ës. Dhe nërme të tyne i tëftonë që jo pak, po atë ditë u varen 20 vetë. Dhe nërme të tyne dhe Hadji Kamil. Këtëm, unë ishe sekretari gjyqit dhe më bërën të përshtypje që të gjithë e morën me frikë, që do mos do, varje nuk ishte në një gëzimi ma. I vetëmi që nuk për në mosa gjazimi, këtë erdi me dur të lidhëmi, i friksum, a ishte që i bëndë të gjitha këto makinacione. Nërsa këtë Hadji Kamili, spanojt i lidhë të durët. Dhe aty këtë, një gjejë bukur që e këtë se i kha e satë pashës. I kha një gjokë, nuk më vjen këtë që po vdesë. Por një gjokë nuk të falë. Kur më ke zënë robë në shjakë dhe më ke lidhë në mes të sheshit të kazasë dhe më lidhë edhe më gjëveshë në gjekë të vapës dhe kërkohë një bardhak ujë se kisha tepër e tjetë dhe ti në vend të ujtë më dhe një bardhak me shukrë. Kjo të këtë s'ta falë, edhe atje ku do pëtesë, do të dhvi edhe atje. Pra, atëhere, e parajer nuk jenë varë 20 vetë, po 20 vetë. Dhe dyta, aty në shkrimin e ti blindi, këtë se aji e sati ka, në qovë se do varësh këto me dorën tënde, ty do të falë, dhe pasen nuk e falë. Kjo është e vërtet, sepse po të ishte e vërtet, do të ashkruen dhe vetë avokat Mushketa. Pra, e kam të markë që më duke se është abuzur shumë me këte figurë, edhe është hullë të shumë bajtë. Edhe këtu më shumë se sa i natëm e këtë është i natëm e në vërhoqin. Sepse ngreve njëri pa shkollë, nuk e di ku këtë pas ka shumë shkollë, pa e zajmë Rabo e Gali, apo Mitsogoni, se s'kishë marru asë Oxfordin, asë këto universitetet apo akademit ushtarake të Francës, të Anglisë, të Amerikës, njërës të kjesht, të cilët kishë marru një akademi atë të kombit, dashurin që kishën për atë. Në një volum ka ishtë marrë për 220 faqe që keni përmledhur, cila është pjesa më spikatës e si mas jush? E jetës e vërëmëtarisë këti personi shumë interesant. Po, unë këtu i kam su shumë, i kam shush shumë dashurin që a i kishtë për njërësit. Hënë këto plakët kam pytë Zoje Milakin, një disa plakët të vjetra këtu, hëtë a i donë të shumë njërësit. Luftëtarë, dhe gjithë këtë, edhe ne. Ne këtë lumë, baba lumë, në bindë të këshu. Nga njëra jo baba, të masarëm, ne kemi lezu historinë e
Ismail Qemarit, edhe ai në fillim nuk e kishte kollat të shpuste një kom në vete. Kërkoj në fillim që një farë kështu që letishtë një drejtus, letishtë s'ka gjë, edhe një nga këto të besimit të kranjarisë turke. Por qëllimin e kishte më përtej. Ta që kur kjo kështë lumë, baba lumë, gjithë një me ka nga tru e ideja se kjo Gjitë Kamili, edhe pse duke shumë i vetëm, si me qenë 30 vjeçar, nuk ishe me pak se 22 vjeç. Por rrinë të ashtu, hëshën që ishte vesh me kostumin e Fadit Pash Toptani. Po, kështu ishte vesh, kemi pa një piktur të Surikovit, atë piktorit rusë, kështu ishte vesh edhe Pugaçovi, ishte vesh me spaleta, me kështu, pra i kena pa dhe nuk në është duke në i të merri ma. Edhe me dëftante një ditë e beqera a jasi, ky shkonte, i kishe nga pasanit, i miralist, që ishën këto biljetë, këtë i kanë marrë fshatarët një, janë pasru dhe, ndoshta, ne ato si që bënë sot të deputetet që ne qëketet jemi pjesa, jemi ujë që ka mush gotën, pjesa që rrinë në ratë është ajo që është në gotë. Edhe, për më këllit që, që të shku të këto Ajas. Ajas ishë një familje shumë e pasur në presë. Edhe kishtë të kishtë të dali që a i pa një shpisë. Mi për a i të dilte, a i për të dilte, kjo të vriste, se ishte e alë tia një po një jo. Edhe dole onë në biqiri. Po biqiri i që një jetë. Qa të ti bapë? Mu më qitër në një bapë, nuk do të vrasë të jurë. Hadi ke babave, ne më tiri, edhe hape e halkën se kishtë këtu, si punë e Pugaçovit. Qiti një qese me florije, me këshu, ne jala në dohë. E bërë një pështypje. Kjo, më kujton një tregim të vogër të Leon Tolstojit për Pugaçovit. Ku shkoj një fshatë këtë Pugaçovit, të gjullut me rrunëse, e rëdi. Si që shkështë për shumë, e rëgjit kamili. Pugaçovi mori një tufë kalemaj dhe u jepte nga ato që i kështë e mlefë këtu e pasanivet. Pra, shku duhet kuptojmë, ishte koha markë. Për shumë kam lezu Jacquerie e Francës në vitët 300. Ama dhe ato, qa nuk bo në Francë, por Franca nuk i ka shumë nga historie dhe nuk e sulmon të Jacquën që drejtoj. Në fund fare, ishte një luftë kundër bujkërëbërisë. Këtu ishte një luftë që bëshë kënda pasamikët, por më sarim se Esat Pasha, Haxhi Kamili dhe sidomos fshatarët e Shqipërisë mesme, ja kanë pa hajën Esatit në Shkodër. Ato trahtinë e ti nuk e falit në kolaj, edhe Esatit nuk i zente koma dhej në zonën e Shqiakut. Ajsa nga i nati, që bani kur hiku fare, prishe dhe urën, dherësa ne patën fatën e mëllë, të në vinë pasare Austro-Hungarese dhe bën një urë model fare. Ti pa i urë të vjetër me drasa që ka qenë? Pa, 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 pa. Ura e Koxhasit dhe ura e Shqiakot? Se dhe mos kjo e Shqiakot, se lirëtë jugur me Veriu. Edhe ishte shumë interesant. Kështu që e kam fjallin që ato se deshën kur e sati, por e sati, e sati dirë se që bënde me qeverin e Ismail Qemali, dirë se që bënde edhe në Durës. Me këte top që kapën, këtu në sulmin e Shkosetit, ato në gjushin kullën e Esat Pashës, dhe e kanë vuzës e zonjës e Esatit, ja hullën gjyllën mundë palan. Shumë bukur për këte livizje fletë studiusja e famshme, Miss Durham, e cila ka kalu një ko në mënë në disa luftimet në atë periudhë dhe shkruan në mënyrë shumë interesante dhe më saktë. Pra, nga njerë gjonat deformonë, të lidzojë dhe lufta e Shkodrës, Shkodrën e dërëzojë e sati sepse Shkodrën e munizia. Një ko që lidzojmë nga ditari i zonjës ambasadori që ato hajshin bukë disa diqe
por për të dorëzuar nuk dorëzoheshin shkodranët. Pra, nga njëherë bën apësime. Pra, na edhe me këte. Haxhi Kamili u vra pasen në, u vra në 1915, edhe kurse për Thompsonin, që është një figurë, ai, Koronelin Thompson, deri më sot, çfarë nuk është hanë? Është hanë, se ka qenë figurë, shu, ka qenë shu, kur të shimë sumë që Thompsoni pasa fut firmë në të traktatën e Korfuzit që e piri t'i jepët Greqisë. Atëherë kërkon Talian Dalora, pra që ka kundra, pas ka qenë kundra, edhe një biset me zonjën Flutra, Flutra Haçka, ajo ka gjetë materiale në Hollandë, në Shifët Hollandës, që flasën që a ishte një aventurier. Por, ku jam marrë për e të parë dhe kam bëjë një shkrim për këtë livizje, në me tyne ka vu dhe Thompsonin, sepse që ndolli. Atëhere, profesor Luarasi ka bëjë një shkrim kërë një libër të vogël kërë një livri Thompson. Dhe aty thotë se kërë një livri Thompson erdi nga Holanda dhe imësoj shqiptarët se si të luftojnë për liri. Unë ato ishtë nuk më tukë shumë fraze gjetëm, edhe e futan shkrim dhe diku i them që profesor, me gjithë respektin që kam, Skënderbeu Erasin, por të mos harojmë një gjë, shqiptarët nuk kanë prit të vinë të imësojnë hollandezë si luftojnë për liri, se hollandezët në Kanarën 14, Misokoli i vu gjoksin topit që në 78, atëherë, pra, nuk pritit të vishnë të tjerët në mësoshin se si zëhet një top. Kështu edhe ky Jonin 14. Dhe një bise që kam pas përse në arbërije me profesorin, më tha, po mirë, tha, ti djalë që e, ka shumë jam piktor. Ka shumë, dhe nisa i, dhe mon, paka shumë, rando, por në të kjo Armstrongu, lexojmë se hot më duket siç mësum hot më duket se e vram vet Thompsonin. Dhe gjë e më interesante hot është sepse këto rebelët kërkuan që të vishin të meshin pjesë në varrimin e tij. Dhe kërkuan që ta varrosin me zakonet e tyne, se ishte djali jonë dhe ne nuk mund të vriqim djalin tonë. Pra na e këtë e omstrongë që më duke se e vranë dhe. Dhe sëri që nuk ndodhë shumë fistike në... Po, në të që ta vrasit vista varosër, jo, absolutisht. Po këte e bënë këtë dhe në historinë e ti, këte këtë dhe këto historinë tjerë të më vonqëm, që kjo është, ishte e vërtet. Dhe ato këtë kërkun që të pakten të varoshin me qefina. Dhe mund diri këto i dëshin të mamë, dëshin zakonet e tyne. Dhe, nuk e di, kam atë, kam një fotografit të Rik Kamilit, paraletarit, rrim kam për mi kam, pa ka dalë i qik paraletarit kam për mi kam, se funivare, shtjetë shkretë, shkone nuk vje pra. Kështu që, nuk ishte pra, aj që frikët sa kësa e bëjnë. Në që me ndi vore këte edhe ku ka propagju? Aty. Si ka ndodhë, kënë një informacion pak më të detajuar? Po, kër aty ku u ka dhe u varë, pasë e Rik Kamili, u ka në luftën që bë në Shkozet, aty u është varë, ku ka qenë në lekë Trigundurës, afër studiove të Gavrilit, Nikoletit, që kanë qenë aty, Heli Trigu. Edhe maj menë që Profesor Vangjeli, erë dhe ka gjimë në era, ka është varë në Shqiak, ka shë jojo, nuk është varë në Shqiak, ka shë vëndje, është varë në Durës, shku në bashkë pasa e morën pjesë ati, edhe thonë që nuk është bë, si ka bë syni tërë, pra nuk ishte frikacak, nuk ishte këshu si që e dunda, po kjo vjen këshëllin herë, janë i natë kunde dhe vërhoqës, po që shkakohë në këshu nuk do të ndolli, se cili do të si ka qezajt i pi hakun e vetë. Edhe vlerësimi duhet në pa. Si një mendoj një emri që ka lënë realisht në Shqipërinë e Mesme, Haxhi Kamili, me këta aktivitet, sa luftar ka pas me vete? Qa betejesh ka zhvilluar? Po, ato është e dokumentume, janë jo pak, pa janë
2000 forca që ishin për këtë dronëshja, pra në ishe këtë në kamp, 2000 forca nga fshatët e Elbasanit, të Krujës, të Tiranës dhe të Qiakut. Ishin grumë të këtu. Me karakodhe në Rashbot. Si e siguroshin bazën materiale, armatimin, ushqimin? Duke a marrë aty. Luftoshin atje. Milis, gratë, shkoshin, unë kam dhe një kompozim, veç ati rebelit vitën e 114, kam dhe një në istikamet rebelive. Nënët, plakat, gratë, duke mikut plagosmit, shkoshin, meshtin trupët e plagosin, i bishin në Rashbullë, duke më ledhë shu armë nga të vramit, kështu që këto, edhe Haji Jamili u kështë, ne nuk e këthimi ku t'i gjemi, do t'i marim për nga këto, këto e ato që kanë arë, ne s'kemi. Këto që kishin së fuqje, sopata, nga këto korma, me që këtë... Kormatosën. Kormatosën. Edhe, si që dregon të Gjedelipi dhe këto të tjeret, ishim shumë mirë, kishim bëshim gjana shumë interesante. Dhe, ajo që më përqenë në këtë punë që kam bërë, se unë se kam lanë thjesht fjallë historikën, por dhe kam ilustru me fotografi të ndryshme për të gjithë kapitët, për shumë të qoftë me këto të kulturës, qoftë me këto të arsimit, kam qëmtu që me figurët të hershme që nga mësusi parë, që nga sportizët e parë, dhe kam... Në dëshmitë Haji Jamilit pak e shumë, sa persona ke intervjistuar që ti që ke lëtë dëshmitë të tyne, njëmën për afrë? Rëtë 20 vetë. 20 vetë. Pjestarë që kanë qenë... Që kanë qenë dhe... Njëzë direkte ti. Luftëtarë me the. Milis, në qëmëtim të këtyne, kam një fotografi interesante të Esat Pashtoptani. Të vrarë në Paris. Të da filmojmë. Êshtë fotografi ekskluzive? Êshtë, ja kemi marrë vajzës ti, këtë ka qenë në Shqiak, dikur e internume, në vitin 78, kur bë muzeo. E thunë, që gjë që se pa të milion muzeo, se dhe dhe ishë shtu. Êshtë gjë e me rralë që ka. Shukur, ka një gjanë. Dhe këto njërë që flitëshim për të foto, do t'i filmojmë pak më vonë, marrë e mësërë. Qa këri e foto njëre? Tu kam t'i foto interesante, më ka arë të shivonë. Jenë këtë kjutetash i Jakës, të vitit 1920-1930, të ri 25-26 veqa. Shukur, se interesante. Ishtë atëherë një, ishtë në shumë. E ma ju shi aksi. Jo, problemi është këtu të ashti, në këto njërë që ke intervistuar ti që të mos nërpresim linjën e bisedës, të intervjise janë marrë me vitet e... I kam të shkru me medohë një. Kishe nostalgji nga të luftarët e ti për te, kishte dëshamirësi, njëni ka shpërri një dyshim mas ka që vitet, në një refleksion, idhur ma të luft. Absolutisht. Me qa fru me fliqin? Shukua, edhe vetë Sulzala, sekretarë Gjik Jamili që ishe... Jiri me shkollë. Kërë ne këne për muzeun, në kujtimit e ti, që khash në humën e të se kërë përshë muzeu, khash në shprish një khesar, në kujtimit e ti, a i shkërën këtë Haji Baba, sa herë që më lidhëshim në kështë, në gjënë i babën, do vi një kohë, që këni për të dalë natën, pa pas pikë frike, me një kuzën, ose me trajse, me flori, dhe s'ka për të nga njeri. Dhe këtë ne abitësh, si ka mundëzi, sa ishën këtë erëta. Këtë kështire, këtë luftë. Paja që këtë nështë më vëndë të vitë. Me nëndë konstruktim në i shteti me... A i fërë, a i më në mësarin të gjatë. Vetëm një qështë e përëtet që a ishte vizionar, të kuptomi, si me jemi vidin 14 flitët për vizionar, por me gjithate, fshatarët të fliqin me shumë nostalgiku, jo vetëm fshatarët, se që është kohë e miletit. Por shumë dhe, kur kemi dik, ato depot me breqet në Esat Pashës, se Esat i silte me qere, nuk i silte Esat, i silte në katonat e shvet, rënë prej plajit e dursit, që dhe bënd të eshojtja në rreh, të bënd të plash, eshojtja Esatit. Edhe këtë kërë fillu me dikë,
hëtë zëtë një sulje, surizaj, hëtë ju afrova, o babë, shiko, o si kur të jetë ndajmë fshatarët, vërdet është e jesatët, po fshatarët i kemi shu, u, po, të nalohë zjarën, nalohë zjarën, fillon të jetë fshatarët, misër e grune, pra në dhe që ishte ko bollik, uqyu dhe kohë miletit, kohë popët, sepse ishin shumë. Pra, shiko, është nuk është, më duke se erësohet shumë, po nuk është një kohë aqë erë. Pra periuda e Shiago dhe periuda e Gjamirë kanë qenë të lidhur e bashkë, fuqimisht. Sepse ishte kampë këto. Ju keni një mendim që duhet rishikuar, duhet regresuar kjo figurë, duke bazuar edhe të dëshmi që keni mbledhur ju. Po. A vlen të dëshmi për të vërë në dispozicion të një instituti shkencor? Unë mendoj se po, se bilis për këto duhet mbështet, ndoshta edhe shumë ke Armstrong. Armstrong është sekretari i Prinzvitit. Se ai flet, ai nuk flet si ka që kej sa flasim ne për Lëvizjen e Çelëmit. Bilis, e ka folë me shumë korrektes. Me shumë korrektes dhe me shumë një, i bën një analizë. Edhe i Saleo, italiani, flet shumë mirë që për të 6 muaj mbretëri. Pra, shiko, nuk ishte e leta e ko. Flasin në këto ulltarë që kaloshin në përshjakse dhe shkoshin në Tiran, flasin me shumë simpati për zhvillimet asaj ko. Bilës, ai një ulltarë francez, ku shkon Tiran, ka nalu në shjak, ka bjet duhan. Edhe këtë një duhan që unë nuk e gjej asë në Francijo. Duke di që ne i kemi duke përshankar të të shetelit, se këtu ka nduhan shumë të mija. Paso këtë në një mrame, këtë ato shiqin edhe perimi fruta në pazar, u binte ajo njyra e bukra në mrames, kishe i kefti shigoje. Pra, duke se ne jemi po i qikë dhe egrë dhe flasim me shumë egrësi. Por jo, nuk duhet kështu, duhet folë, si që këtë bota, me simpati për njësit e tynë, që kjo në bëjnë një loj historie në jetën e ty. Ju sa dhe pra të keni bërë për të figurë? A, me kam bërë për Shqipin, jo. Unë kam bërë, Haji Kamilit, i kam bërë një cikl për Haji Kamilit. Po, është një cikl i plot, nështë të mund të fotografoni një pjesë nga kjo. Këto janë cikli grafik, nërse kam bërë tre tablo. Një të funit, Brigjit dhe Zenit, nuk arrita të maroj se jo, do bëjë një ullëtim me profesor Fotën në Përshqipëri, ishte vitit 82, edhe kështu që Sarita e bënë e të lajnë, e vizatova, Sarita ta përfundoj. Por, rebelit dhe në istikamet e rebelive të kam bënë. Aji që më bënë Përshqipëri erë se në ekspozite që në hapë në Durrës, në vazhë të atyni që flitët edhe nga lartë për Gjamilin, një gazetarë, unë së do merën, me emin e ti, ka shkuin dy herë në gazetë se ishte vu tabloja, edhe për fatë keqë, pas ka hum në galeri, tabloja e flamurit, e pavarësis. Ajo është një punë e bugre e një kojletit tonë, edhe që është duke po flamurin në Vlorë, edhe këtë rrugët a Gjik Amili dhe nuk rrugët pavarësia. Kështë nuk flitët. Në fund fare, të dyja në doblo historie, duhet të ishin rrugët të dyja, se në fund, se është një ilustrimje historisë sonë, por me gjithade, se cile ka mendimin e ti, dhe ajo është më duk si një vazhë, dhe ishën e dy gazeta, dhe qëndrore, dhe të rrehit të qarku dursit, që së është normali. Nderuar profesor, të falenderoj shumë për pritin që në bëtë dhe ndime që në dhatë basa dhe shumë të reshikuzve, duke se ajvor disa detaje të jetës të panjore dhe tani të jetës Haji Kamilit. Të nderuar të reshikuz, këtu në Adrianet, këj ishte emisioni i radhës Ditari Dursit, miru pafshim në emisionet arqme.